në studio me Akilin, me Arianin, me Valbonën dhe me Gjildën, në pak minutat e fundit që nga kanë betur për 5 situata që sigurisht lidhen me çështjen e besnikërisë, kur vërtetohet besnikëria në rastin e një gruaje dhe në rastin e një burri. Folëm në përgjithsi, folëm nga shëmbujt e personale, por edhe të shoqërisë që rrethon secilin prej të ftuarve. Tani jemi në 5 pyetje që janë personale. Ta nisim nga vajzat, nga djemë përgjigjen. Nga vajzat. Nga vajzat. Shumë, e para një eram dakord për temën që ishim bletur, e? E kuptoj. Që meshkujt, një pjesë e mire meshkujve me zi presin të bëjnë lek për të ratuar, po i quajnë të ratuar. Dhe dyta e që femrat janë shumë të ralla dhe të pakta ato që mund të mbajnë një bashkëshort shumë më poshtë nga ana ekonomike në lidhje me të që ta mbajnë afër. Zakonisht në ditët e sotme. Për të kaluar, flasim njerë. To janë statistikat e Arian Dreva. Në shkruj këto t'i kemi. Pasuria ja për të vijuar. Pasuria është një shërbëtore e mirë, por një dashnore e keqe. Shprehje franceze, po apo jo? E vërtet. E vërtet, Gjilda. Valbona. E vërtet. Okej, okay, Arian? E vërtet, e vërtet. E vërtet. Shumë e vërtet. Unanim, unanim. Kam patur dyshime, një herë të vetme, për besnikërin e partnerit tim. Kur? Duaj reagimin nga afër i Gjildës. Kur? Kur? Asnjëherë. Realisht, po kemi qenë në një marrëdhënie të tillë dhe fatmirësisht që kalojmë shumë kohë me njëri tjetrin dhe jemi të sigurt për atë gjë dhe ai ma njeh kokën shumë mirë që unë nuk bëj kompromise. Raportet ndërtohen mbi bazën e besimit, po arriten në këtë pikë pastaj nuk kanë më vlerë. Dakord, Arian. Djeta kur pyetë mua për këtë, kur? Që unë kam qenë, shiko, unë puna ime e që unë punoj natën. Po. Shpesh erë ngellet vetë në shpi. Qofë se unë vekë të në mend. Dyshimet... Po shiko, dyshimet nuk bënë mirë për shëndetin njërë. Mund shkonin nga ana tjetër, në fakt, po. Pa diskutim, po pa diskutim, se do të për kërqa bërë atje, po... A kur, do më thënë, si do mos me Lilin kam një raport që edhe kur vënohem, më qonë do një mesaj, thot, mirje, do më thënë, nuk kemi, jo, ku je, pse, që shte, ku a je mirë, kaq. Po, qartë dhe të qërape, që të pese, që atë rrë kësharë pas qërape. Puna është në momentin që kriohet mirë besim, nga të dyja palet, është një bashketes, apo një dasm, apo shumë e sukseshme. A ke patur dyshim, qovë dhe një herë të vetme për besnikërin e partnerës të në? E faqëm të mirë, nuk do të thu që kam pas shumë. Ato pak herë që kam pas, kam rezultu shumë i sakt. Jo, më pëlqen pasërtia e Akilit, më pëlqen shumë. E ka thënë që... Bë, Akilit si e martuar, a? Lërkë qoftë, për... Lujti venit. Edhe do, vajtën serioze. E ka pa vetën një ditë, pa kuptuar, që nga një bisedë pune, po kalonin shkëmbimet e mesazheve në një flirt të vogël. Jo, sepse jam shumë e kujdesshme që gjërat që nuk duat mi bëj tjetri, nuk ja bëj ason. Kështu që jam shumë e kujdesshme në formën se si komunikoj. Valbona. Jo, edhe te puna jonë është edhe një qik e lehtë, do me thënë që njerëzit mund të keq kuptojnë, po mundohemi të rrim sa më neutral që të mos të arrijë deri në këtë pikë. Po tani se ju ka diçka. Nuk është çështë vetëm me ju, mund të jetë pa tjetër. Pa tjetër na të tjerë, pa tjetër që tenton, por ti duhet të dish të vendosësh pikat mbi i dhe aty mbyllet çdo gjë. Ndodh pa tjetër se kalojmë falsitet. Me flirt e hajmë për ditë. Por je ti ajo që reagon dhe i tregon tjetrit deri ku i ka limitet. Okej. Okay. Po, bën sens, do më thënë. Mendoj që në çdo punë ndodh kjo, sepse kur ke të bësh që në kontakt me njerëz, bën vakije dhe ndodh. Po që e rëndësishme është se çfarë përgjigje merr nga ti, jo se çfarë interpretimi je pa i gentilesës tënde apo ku diun mënyrës tënde të sjellje. Të sjellje ti me çoshe. Arian. U t'i gjoa i zhurëtit, nështë erdi me shoqë. Burrat me trauma. Ashtë me mu, ashtë me mu.
Kjo që në sens humor. Kjo që në sens humori për të buluar zhurmën. Po duket se erdhi vërtet. Po. Puna është. Të vazhdo duhet më shpesh. Ama ne kemi vënë. Jonë fantasmat e merit! Asmadeus! Edhe kësë ishte për të... E, e, kuptoha, do t'i kërë të kërë! Ok, shiko, ty t'i ishte atër të gruja! Zanati im është... është që... është pak i vështirë. Pra... Ka të po themi me, që... Jo, jo, dhe, dhe, pra kiti në shenjë t'a gjë, jo fansa, jo ndjekës, jo këshu... Pa diskutim që... Unë nuk duhet të uprish atë e ndrën. U këtëm, po thjesht ideja është që... Përsa jenë punë, jenë punë. Por me më djenë kokë që kur del jashtë, në çdo gjë ngelet atje. Jo për tradhtie, se mos na i marrin për tradhtie. Edhe se thash mos u fund mi ka ardhur. Jo, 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 jo. Jo. Tu a mundesh edhe një herë pyetjen se unë kam harruar që është ti e harrove pyetjen. E ka pa veten një ditë pa kuptuar që nga një bisedë pune, duke folur ti me një vajzë, po. Po kalonin shkëmbimet e mesazheve në një flirt. Ja. Ha si. Ja, ja. Te do të thon kur bëhet fjalë për punën, as nuk e nuk e çoj kur mend atje. Po jo ti, po ta bëj tjetra. Ta bëj tjetra. Po, se thotë ka pa veten. Po jo, më bëj. Po pra, po gjithashtu koha ajo mund të. Jo, jo, jo. As rasti kundërt, ja, ja. Nuk lë hapësira te kjo pjesë. Kur bëhet fjalë për punë, jemi për punë. Kur dalim për çef. Ti pra nuk refuzon ta njohësh një kolege në punë. Absolutisht që po, jo nuk refuzoj kërcisht. Kërcisht, puna është puna. Dalim jashtë, po. Pa, marën puna. Dalim jashtë. Vazhdojmë punën tjetër, bëjmë ka dy punë. Kam bënë re dozë të shtuar dashurie dhe përkëdhelje të partnerit, pasi kam çuar në shtëpi një pagesë më të mirë të një projekti që kisha fituar. Normal. Jo, është e kundërta. Të unë është e kundërta. E shtoj unë dozën e dashuris. Ja, realiteti është që ai nisën nuk po mirë të shishë, shiko. Po jo, një sekond. Në pjesën që, shiko, në pjesën që... Pa, jo, në këtë rast, pa tjetër, po në rastin tim ka qëlluar që gjithmonë ka qenë ai që ka pas më shumë të ardhura dhe ka sjell më shumë të ardhura dhe nuk kam pas ndikim. Më e sinqert, s'ka që atë thot. Valbona. Unë jam e përkëdhelur vazhdimisht, kështu që nuk është se e vërë kaq shumë re këtë ndryshim. Më tepër nuk ka të bëjë me këtë pjesën ekonomike ose të projekteve absolutisht. Më tepër Danilo është më shumë i fiksuar me disa gjëra që na identifikojnë, disa mos themi për përvjetorët se këto janë shumë kështu, domethënë i bëjnë të gjithë. Po disa gjëra të veçanta që na identifikojnë që nuk i di askush edhe këto, unë i harroj nga një herë ndërsa ai është. Ço do të thonë? Po flisni juve se fjalët e veshit thuan sheshit. Nuk e kuptova emrin, thosh se kishte emrin, s'mo duke apo shqiptar. Danilo, Danilo është italian. Prandaj dhe Valbonës ndonjëherë kur flet i del ndonjëherë. Ja, ata janë që janë çiflit, as para janë çiflit. Ja, ja, kanë aspektin sinqer italian vërtet janë vërtet tipa çiflit. Gentil do thoja, jo çiflit. Çiflit më ka gentil, unë duhet di si thot gentil. Unë di jo nuk gentil më. Ese me kortan, po e rrugë. Edhe ju shkodranët me afilacion të theksuar italian jeni. Këtu na le pas fjalë. Po për veten, pra, vjen partnerja. Ka ardhur me një. Po, e kësaj kuptova pyetjen. Këtë e mbajtë mend, që solli shumë para në shtëpi. Këtë nuk e harrova. Jo, jo, jo shumë para. Nuk do më fut. Nuk do më fut as pak vlerën. E kupton, po për shembull, në periudhën që un kisha një marrëdhënie tamë, shumë gjatë, për mua ishte shumë kënaqësi kur vite thotë që shikoj, ku diun, këtë gjobën e paguva unë, e kupton? Nuk ka rëndësi vlera, absolutisht. Po ti je fakti, ç'a jo, po të jep një krah me atë çmendësi sa ka unë vlerësoj shumë, edhe normalisht që e duhet më shumë. Të vlerësimin si e shprehe pastaj? Po të shih vjen dorka. Detaje. Bëni dorka. Po të vjen lut në PlayStation, po. Jo, unë nuk pres deri në darkë. Unë nuk pres deri në darkë, unë jap direkt aty moment. Ja, ma. Po pa diskutim që kënaqësia. Sa më freskët. Po sa më freskët deri në darkë tani po. Na na shkodron nuk harrojmë po vaj për atë punë. Na prit puna. Po. Gëzohemi pa diskutim, gëzohemi dhe i shpenzojmë bashkë. Së bashku. Pas këti emisioni, gjithë kësaj bisede që bëmë, do të atestoj partnerin në rastin tuaj, partneren në rastin tuaj. Unë për iku se s'kam partneren. Tani, duke i dërguar një mesaj, nuk kam as një lek. E vërteta është që partneri im, ku mua më ka njohur, ne kemi një diferencë ekonomike, realisht, dhe
kemi diferencë ekonomike në rastin që ai ka pas më shumë ekonomi se unë dhe më ka njohur, më ka suportuar dhe më ka mbështetur dhe ka treguar që më ka dashur për këtë që unë jam. Kështu që unë kam të testuar, të verifikuar dhe të jetuar. S'ka më nevojë për testën. Balbona. Ne tani për fat të keq ndoshta në fillimet tona sepse kur unë kam njohur Danilën ai ishte fije më i vogël se unë. Kështu që ishte akoma student kur e kam njohur, kështu që isha le të themi me rog, le ta quajmë kështu në Itali. Ndërsa tani ne i kemi të gjitha së bashku, kështu që çfarë do testoj unë i di. Jo, jo, tani testosh se s'kam asgjë, pra. Po e dina i sa kam se i kemi së bashku. Nuk. Tash më çdo gjë është Marian, si mund ta bëje një provë ti për shkakun që ke ngelur, ke mbetur pa para. Shko, un pa lekë nuk ngelen, po sa e dali kërkoj. Ç'u bëre? Sa e dali testave të lekë. Do më duhet kuptoj që nga ata burra që... Që prisht mi atë, po, që... nuk prisht mi atë. E, po, se shta ka e korçale ti. Korçale. Jo, jo, unë kur s'kam i kërkoj. Kur se e shekundër ta... Jam shumë kurios si shumë... kërkojt lek gruas. Si kërkojt lek? Po. Mjep lek mu. Sa dhe të një lek? Shumë. Sa dhe të një lek i ta? Pa, sa dhe një lek i ta? Po, ta shim... Vjen një një zetëse për shumë. Po, a një zetëse... Do të marrë shpitarë me njësa li bobe në shtarë. Po që është kjo 20 me 20 që zdel do të nga shpia, sot zdel me 20, po të jetë nga to jeshit ka... 50, po ta kesh. Po ta kesh, po ta sot më ta do një lekë të avasë e sotë. Prekusur në shpia. Jo, jo, e shumë vështirë të ngelemi se sot janë dhe kartat që paguan dhe me kartë po tjetë, po ka pasur raste pa diskutim që kemi qenë jashtë dhe nuk kishim kartën, ka paguar për veshje që kemi bler, kemi pësonisur, por... Por e grua nuk diskutohen në... Jo, jo, po jo në sensi, pasaj që kur të... është dhe knajsi, pa tjetër. Aty jam gëzuar dhe direkt, ajoj që thamë, që kur e merë leku në këto... Por jo është se këthejmë leku në mbrapa, më ke ka i që borë, që kam ka i që borë, që... Si të testoj e ti... Kurse Lili s'kërkon, unë kërkoj, s'ma bleve këtë, s'ma bleve këtë, blima këtë, blima... Ajo nuk kërkon. Në fakt në kanë realisht për periudhën që kam pas një partnerë në krah, absolutisht s'kam bërë kur këtë bëjt provokimit. Se fatmirësisht Zotit me që pak... Se është provokim, është dëshirë. është dëshirë. Je, jo, të praj që pëjtë mund që ti bëj një test tani duke dërguar një mesaj, s'kam as një lekë. Për tani nuk e bëjtë se jam kërëqish single i po avarë, nëse mes s'pa lekë, mes s'pa lekë, kaqë. Ndurë të Zotit. Kërëse më për para, sinqerisht, nuk kam bërë kur një provokim të tjilë, sepse nuk e dis. Nuk mendoj që nuk kam pas nevojshme ndoshta, ku diun. Se ke menduar më shumë se si. Kam pak po më kanë mjaftuar. Po ka ndodhur realisht kjo po jo në këtë sens. Kam pak po mund të pas raste që më fal. Nuk e pas raste që ndoshta kam pas më shku dikon dhe kam thënë që shikoj, nuk shkojmë se s'kam lekë. Kjo më ka ndodhur. Por që ti kërkoj lekë në tendencë që më kërkoj lekë s'ka ndodhur kur, më kanë realist aty. Kjo ka qenë histori e vërtet, sepse un jam shumë harromashe dhe çantën e harroj diku, hiku. Edhe ato nuk mbaja si lekë për vete se kush e di sa çanta kam humbur kështu. Edhe ka bër vajki që e kam marrë jam s'kam si të vij shtëpi. Ma morën çantë. Hajde po merr ose po la ke fashisë. Ma merr ose ma lër. Kjo po, se kupton se të kam marrë. Të tashka. Faleminderit Balbona, faleminderit Gjinda, Arian, Akin për bisedën e këndshme dhe pa dorashka, kam iden. Besoj që publiku ju vlerëson për sinqeritetin e shprehur gjatë gjithë bisedës. Juve që na ndoqët, ju dëshiroj fundjavë të bukur, bashkë jemi të hënën, tuku si gjithmonë. Ka veç një ftesë në RMBEZ, Top Channel.